direkt me selinë e Partisë Demokratike. Miqen. Kryetar, mos u trishto të lutem. Të lutem mos u trishto, kryetar. Ti e di që nuk bëhesh me 6 herë. Plus, ne s'kemi humbur asnjë betejë në jetën tonë. Ti e the vetë apo jo? Asnjë betejë nuk kemi humbur. Po çfarë kemi humbur? Jemi zgërdirë në umbje! O kole, qëu, qëu! A e qëu të hi! Vin, vin! A e qëu e kole! Vin, nuk duroj të për! Të lutem, vin! Si s'kemi umër, ne jemi bërë aksioner të kryesor të umbjes! Aksioner të kryesor të umbjes, nuk duroj të më! Ervin! Nuk e dija që do vinë dhe kjo ditë, unë dërzoj armë të luftës? E ke vendosur do me thënë 100% që do të largohesh? Nuk merë me kone unë, kam luftuar gjithë jetën. Gjithjetër kur të koneve, gjithjetër kur të koneve. Mendoj edhe një herë, Ervin. Nuk e mendoj farë. Mendoj edhe një herë, po të them. Nuk ka qa të mendoj këtu, unë nuk rinë, është pa mundur. Ma tje, unë kisha parashikuar që të bëshë ministër para se të bëshë 20 vjetë. Ne u plakëm tu, o vla, u plakëm duke umbur. Po zjo, zjo, kone. Jo, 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 jo. Nuk dërë dhe të më. Ervin. Unë të rishem. Vetëm mos ju pafsha më bojën. Vetëm nga ty nuk e prisja. Vetëm nga ty nuk e prisja. Vetëm nga ti nuk e prisja. Vetëm nga ty nuk e prisja. Jo, kryetar, jo, jo. Ti e di që ne, po nuk kemi humbur asnjë betejë, jo, kryetar. Nuk kemi humbur asnjë betejë. Nuk bësh me 6 herë, kryetar. Të lutem. Gazo, grita. Kalova. E ke ndarë mendjen? Atëre. Sigurisht që e kam darë, unë e dhash dorëheqjen time e bëra publike. Tani jam thjesht një deputete dhe administratore e pallatit në cilin unë banoj. Ju faleminderit të gjithëve. E po më vjen keq që ta them, Grida. Të lutem bëj dorëzimet. Sigurisht që do t'i bëj dorëzimet. Ja ku i ke të gjitha dorëzimet e mia. Vazhdojmë prapë. Objektet e mija, rimel, buskuq, merë dhe qandën për e deshe, jemi regu, i bëra të gjitha dërzimet. Vetëm nga ty nuk e prisja, Grida, që do u largohje. Jo, duhet a prisje, biles këtu po të lë dhe bekimin e gjithë shqiptarve, unë gjilli si pas Gridës të lutëm. Sigur a i... Palo kuretar, ta kishte lexuar shpirti i tij do të ishte ndryshe, ai tashmë do të ishte lideri që ne të gjithë adhuronim. Do të ishte lideri për të gjithë, për cilën ne të gjithë do votonim, por nuk është kështu. Nuk është kështu, gaz. Ai prap mbetet lider sepse nuk ka humbur asnjë betejë deri tani, Grida. I ndrit shpirti atje ku është. Tash i kam edhe librin tim të dytë, Ship Grida, Grid Ship. Gazo. Urdo, merre këtë libër. Faleminderit shumë, sepse neve vërtet që do na duan shumë këto në parti, më kupton? Fillo dhe praktikoje nëse do të dëgjosh gridën tate. Pa merak fare. Në rregull? Por ti kur dua të them diçka sot për herë të parë? Asnjëherë nuk do e zësh vendin e Jozefina Topallin. Për jashta. Mua jo ta kesh qartë. Mua Jozefina Topallit më vi anash, sepse ja ku e them dhe këtë publikisht sot këtu në praninë tënde Gazo. Unë jam dhe do të mbetem primadona historike e Partisë Demokratike dhe dalë kushta më hojtë. Dhe dalë kushta më hojtë. Hasta la vista, gazo. Shnet. Jo, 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 jo. Oh, kryetar. Kryetar, si thot një laf që ti ma kujton shumë mirë. Mos qaj që u rëzova, po qesh se por ingrijem. Gjek markaj? Gjek markaj?
Markaj, mos më thuaj që të ndrua mendja, dhe do që ndrosh me ne. Qështja është sekretar se unë ta kam thanë edhe i herë, po erdi Sali Berisha, unë ikin nga partia. E po më vjen shumë keq, u thëmbar dhe bëj të gjitha dorëzimet. Jo, e para, unë në pa mundësi për të ndryshu kryetarin, ndryshova vetë. Kjo është një qështje për të vlerësu. E dyta, s'kam dorëzime unë. Unë maksimumi këtë çantë dhe këtë çantë e kam bosh. E maj gjithmonë bosh. Gjek Markaj, bëj të gjitha dorëzimet se i kemi një inventar aty se na duhen për 1000 gjëra tjera pastaj, ë? Se mos po na i merr. Dakor, po çështja është se unë armën më të fortë kam poezinë. Në qoftë se don partia, unë i le poezinë, dorëzoj poezinë për kryetarin. Nëse don. Okej, okay, a mund e kam shkru dhe titullohet Qeshtja jote. Do më shkon të mendja kur? Ska mo gili mili kush është maj mirë e dini. Se kur Markaj mrena hini ju mbetet krejt si qaplini. Jeni krejt karikatura, krejt qartana Tomi Gjera. Kurse unë vi prej rrugë, do me thonë vi prej ferja. Hec, Gjek Markaj. I pan të fala kryetarit, e? U të mbarë. Jo. Aty ku mendojnë që të gjithë njerëzit kam humbur, aty unë do ringrije. Ma, mor kryetar, vetëm ti mi kujton këto shprehje, mua, mor kryetar. Vetëm ti mi kujton këto shprehje. Ama, o liri demokraci. O ju ikin gjithë, po ti do që ndrosh. Ti do qëndrosh, jam mërzitur shumë. Degena, më degena, ja degena. Do t'i paguaj të gjitha porosit. Edhe ato që t'kemi ngelur borgj. Do i paguaj dhe do t'le dhe bakshish ma dje. Vetëm qëndro me ne. Dekor, dhe i kitë unë. Dhe i kitë dhe keqë. Nuk mundem. Po pse, mërse unë do t'i paguaj të gjithë gjyra që ke dhënë, do t'i paguaj, do t'i apë lek të gjitha, më. Po nuk mundem, punoj unë të ti për tësë u flatit qenta që meni ju. Nuk e vjen, nuk e mbaj dhëtë punën unë, a kupton, e kom shumë vëtirë, do i kështë në ndoka, e vendosa atje, do shes pita, do bepita. Kam 10 fish më shumë të zaju gjira ato, a kupton ku jemi? Edhe ti do lërguash nga ne? Këtë bëj, halli, unë jam popli fundi që përlagohem, edhe po të lërgu popli, ti e dit, ngele si legend. Të më kejtë. Ligen më, ligen! Ligen më... U të mbarë dhe ti pra! Retar. Ti e di që lufta sa po ka filluar. Ti e di, kretar, sepse vetë na e ke thënë. Nëse do ngelin njimi veta, ti do jesh aty. Nëse do ngelin edhe 100 veta, prap ti do jesh aty i pari. Nëse ngelin 2 veta, prap ti do jesh dhe unë. Dhe nëse ngel sikur vetëm një, ai do jetë Sali Berisha. Ai, do me dhënë, ti. Edhe unë. Shu që prit, kretar. Ne tani por ingrijem. Ne tani por ingrijem.